fituan lotarin Maramense, veprimi i çuditshëm i çiftit. Një çift ka fituar një lotari me një vlerë prej pothuajse 15 milion sterlinash dhe ka fshehur biletën e tyre fituese për 2 javë, ndërsa ishin me pushime dhe më pas ata shkuan të kërkonin paratë. Alison dhe John nga Britania e Madhe fituan në lotari, por ndërkohë kishin prenotuar dhe pushimet e tyre në Florida. Ata vendosin që të fshinin biletën e tyre në shtëpi dhe të vijonin udhëtimin duke lënë pas 15 milion sterlina. Pasi pam që bileta jon ishte fituese, një shumë të pabesueshme, ishim në qiellin e 7, por kishim programuar një udhëtim dhe kishim frikë që të merrnim me vete biletën e çmuar, kështu që vendosëm ta fshehim atë në shtëpi. E vendosa atë në brendësi të një abazhuri që kisha në dhomën e gjumit, ndërsa bëm dhe një fotokopjo të saj dhe vendosa brenda një kutie ku burim bante këpucët e tij. Jo për çdo rast. Një ndër dëshirat e tyre tashmë që ata janë të pasur është të shkojnë të shikojnë çmimin e madh në Formula 1 dhe të blejnë një shtëpi.